Jo, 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 pas krap, ladies and gentlemen, vëzhdeshe me tërgu që ma dërgoj dikush një video të përputhen, që u bëtu Ridvana në familje që nuk e kanë në zonë margjendin bashk. Përgjësi që nuk o dalë jashtë emisionit me të, po ajo është, nuk është sakt, se unë e muj me vërtetu se unë e kom po disa herë margjendin edhe në banestina, po edhe në makinë, se unë ja ku me makinën time.